është pak që kemi një minus realizime plan, në krahasim me planifikimin në disa sektor. Në veçantit të VSH-ja bruto nuk korespondon ulja e sektorit me rritjen që ka sektori vetë në raport me rritjen ekonomike. Kemi evidentuar dy fenomene të cilat në mënyrë të vazhdueshme përsëritin vetveten në të gjithë rajonin, në të gjithë bregdetin. Së pari, janë 1600 biznese hoteleri të regjistruar në Booking, por jo të regjistruar në organet tatimore. Ndëshkimi do jetë aty për të gjithë ata që edhe pas ndërgjegjësimit dhe pas monitorimit nuk kuptojnë që këtë ka ardhur kohë që biznesi i ndershëm të respektohet dhe konsumatorët të respektohet.